Pas në shkrimit të koalicionit parazgjedhor mes BES-s dhe LSDM-s, përveç listave të përbashkëta, këto dy parti do të kenë edhe gjiro llogaritë përbashkët për fushat. Kjo në kupton se partisë së Bilal Kasamit nuk i takojnë para për zgjedhjet. Ish kryetari i KSZ-s Aleksandar Novakovski tha se kur të dorëzohen listat e kandidatëve, atëherë dhe koalicioni bëhet zyrtar. Mjetet që paguhen sipas numrit të votave të fituara do të paguhen në gjirollogarinë e koalicionit. Pastaj se si do të ndahen mes vete këto para, kjo është punë e tyre, tha Novakovski. Kandidatskite listi se podnesuat i se otvara Žiro Cvetka so naznaka organizator na izborna kampanja. Znači, ako je koalicijata organizator na izbornata kampanja, парите се сплаќаат на коалицијата, се отвора посебна жиро сметка по број на освоени гласови. Кретари актуал и КШЗ-с Оливер Дерковски параправкиш та се на кътë раст, duke qenë në koalicion me LSDM-ën, BES-a i humb të gjitha të drejtat si parti e dytë opozitare për të propozuar në komisionet komunale dhe bordet zgjedhore. Në seancën e fundit të KSHS-s, Dërkovski ishte pak më i përmbajtur. Do të duhet të presim të dorëzojnë lista, nuk e dim se si do të sillen partitë. Deri në momentin e dorëzimit të listave, është herë që të përgjigjemi. Ende nuk e dim, këto janë vetëm paralajmërime. Sipas Novakovskit, BES-a i ka të gjitha të drejtat për shkak se ligji thotë se pjesëmarrja në bordet zgjedhore përcaktohet sipas rezultateve të zgjedhjeve të fundit parlamentare. Në që vodnos në izbraçki të odbori, mi sëmë të kënë ima nikakov problem. Dishkite parti ki predlaget, koji o posljednit izbori osvojile mnozesto vo, kako se ka vo pozicija i pozicija. Се знае кои се политичките партии, коалицијата не е правно лице. Коалицијата нема врска со составот на членови на избирачкиот одбор. Истите членови треба да останат како што е од резултатите од последните парламентарни избори. Сега од резултатите на овие избори ќе се знае кои ги предлагаат следните. Në lidhje me këtë edhe në kodin zgjedhor thuhet se nga një antar në bordin zgjedhor e mërohet me propozim të partive politike që janë në opozitë dhe një antar propozon partia në pushtet që në zgjedhjet e fundit ka fituar më shumë vota.